Partizani ka zgjedhur italianin Franco Ledra si trajnerin e ri me të cilin do të vijojë rrugtimin drejt kupave të Europës dhe sezonin e ardhshëm si kampion në fuqi. Ledra do të pasojë një punë shumë të mirë të bërë nga Skënder Gega në vitin e shkuar, duke firmosur një kontratë vetëm një vjeçare me të kuq të kryeqytetit. Per me un piacere essere qui con voi. Për mua është një kënaqësi e madhe që ndodhem këtu, vendi i cili është i afërt edhe nga ana kulturore me Italinë. Jam krenar që do të përfaqësoj këtë klub. Specifikisht nuk është se një Partizani, por gjithsesi mund të them kam një uri. Objektivi im primar është të përgatitim ndeshjet e Championsit. I pari është të përgatitim sa më mirë ndeshjen. Duke folur me Olsin dhe presidentin, objektivi ynë është të krijojmë mentalitet, stil e imazh për skuadrën. Për 51 vjeçarin kjo është eksperjenca e parë jashtë Italisë, ndërkohë që në vendin e tij ka drejtuar kryesisht skuadrat të Serisë B, si Torinën kur ajo ishte në kategorinë e dytë apo Lecën, duke mos arritur të ngjisë ato në Serie A. Gjithashtu Ledra është trajneri i katërt italian i Partizanit në epokën e presidentit Demi, pas Andrea Agostinellit, Adolfo Sormani dhe Mark Julianos, të cilët nuk është se kanë pasur eksperjenca shumë të mira. Lavoro. Do punojmë, nuk mund të flas për problemet që kanë pasur bashkombës të mi më përpara. Secili ka stilin e tij të interpretimit të gjërave, gjithçka bëhet nëpërmjet punës. Nuk ka gjë të lehtë në jetë. Projekti që më ofruan drejtuesit ishte shumë ambicioz. Unë jam një njerëz ambicioz. Vini një realitet të panjohur, por ekzistojnë mundësitë për të eliminuar ato që cilësohen si pengesa.